Atëherë puna vullnetarëve nga e gjithë bota po vazhdon këtu në Medika, në një pjesë tjetër të kompit, u takova me Jack, I cili vjen nga Kina, I cili do të na tregojë se çfarë formash I ndihmojnë refugjatët të gjithë. Jack, ai momentalisht është pak I zënë, po besoj se do të na kthehet. Hello, how are you doing, sir? Si jeni? Mirë, faleminderit. Thank you. For how many hours you've been here, because I've seen you only right now. Që sa kohë jeni duke punuar këtu? 10 hours, I think so. What kind of supplies do you provide for all of the refugees? Çfarë furnizimesh ju ofroni të gjithë refugjatëve? Rule of Law Foundation and also the new federal state of China. We provide, nga shteti I Kinës ne ofrojmë from Ukraine to Poland, the city, dhe nga qyteti Lviv to Kaz Lana City on the is Kazakov and 30 days of free hotels. Dhe 30 ditë jemi do të ndihmojmë. Do të ndihmojmë njerëzit nga lufta. Gjithashtu jemi gjithashtu po ndihmojmë. Sa vetave ju keni ndihmuar saktësisht unë erdha. Organizata jonë u kanë ndihmuar 96 fëmijëve. Sa ditë do të mendoni të të shërbeni këtu? Sa ditë do të shërbeni këtu, këtu në kamp? Ne planifikojmë të qëndrojmë këtu të themi derisa njerëzit të jenë të sigurt, derisa të përfundoj lufta. Mendoj, shpresoj që do të përfundoj së shpejti. Po, faleminderit shumë që ndatë kohën me ne. Atëherë ishim me zotri Jack, I cili erdhi nga Kina, edhe tregon se përveç të gjitha të mirave tjera, këta ju shërbejnë apo I ndihmojnë gjithashtu edhe me etiketa fluturimi, gjithashtu udhëtimit të gjithë qytetarët ukrainas që dalin në këtë pjesë të Evropës. Kjo është paraqitja